Infrastruktura është një nga prioritetet kryesore të punës së Bashkisë Shkodër për gjatë vitit 2024. Prej javësh, disa rrugë të qytetit dhe të njësive administrative janë përfshirë në proces rikonstruksioni. E tillë ka qenë edhe ndërhyrja në rrugën Hysen Laçej në Lagjen Rus, në qytetin e Shkodrës. Kryetari Bashkisë Shkodër ka inspektuar nga afër punimet që po kryen në këtë segment rrugor, ku ka falendëruar edhe banorët për bashkëpunimin. Jam shumë I gëzuar edhe gjithë banorët. Po du të me thonë e tonë Shkodra, për qa ashtu bo, e unë I kam 3 fëmijë një ashtë, kur I kam të vidion, se qa bëhet e në rësë, e në tonë Shkodrë janë shumë të naqën, dhe bravo ju qofë, halal vota që ti kolonë qytetarija Shkodrë. Faleminderit, kjo është vetëm një pjesë e vogël e projektit, ne po vazhdojmë projektin gjithë Shkodrën me asfaltimet, por impakti është shumë I madh, se është gjithë pallati, është gjithë zona, po. Është ndërhyra tjetër, edhe ky bashkëpunimi që kemi bërë me komunitetin, disa kanalizime, disa mbushje që keni bërë vetë, kështu që ju përgëzoj edhe për bashkëpunimin. Falërojmë me zemër. Edhe unë falenderoj për bashkëpunimin shumë. Sistemin e keni bërë ju, vjen shumë mirë, edhe ne më një herë mas jush, kontribut ju edhe ne me asfalt mbrapa. Nuk ka gjë u. Hajde, bravo, sukses edhe në punë, suksese, çuna. Ky segment rrugor në këtë zonë të qytetit të Shkodrës ka qenë një nga kërkesat e kahershme të komunitetit të banorëve dhe gjatë dëgjesave publike. Në këtë investim banorët e bashkia janë bërë bashk, ku një pjesë e investimit për rrjetin e kanalizimeve është kryer me bashkëfinancim nga komuniteti, ndërkohë që bashkia po kryen asfaltimin e plotë të këtij segmenti rrugor, i cili do të pajiset edhe me ndriçim nga ndërmarrja e shërbimeve publike e Bashkisë Shkodër.